E tradhtoi me shoqen e ngushtë, kush është balerina seksi që ndau Enaden me Gertin. Balerina Enada Hoxha konfirmoi pak javë më parë se pak kohë më parë është divorcuar me Gertin pas 27 viteve martesë. Edhe pse nuk e tha balerina me lot në sy, lat kuptohet se ndarja ka ndodhur për shkak të një gabimi të bërë nga tashmë ish bashkëshorti i saj. Ky gabim që nuk falet është padyshim tradhtia dhe në këtë rast është dyfishme rënd pasi bashkëshorti e tradhtoi me kolegen dhe shoqen e ngushtë. Mësohet se balerina në fjalë është Odeta Dishnica. Odeta është nënë e një djali 15 vjeçar që e ka nga martesa me Ervis në Albanin, gjithashtu balerin. Marrëdhënia sentimentale e Odetës me Gertin solli edhe shkatrimin e martesës së Enada Hoxhës.